Po thuhet për një lajm pra që është dëmtuar kisha ortodokse në Shqipashnic pikrisht sot kur edhe bëhet publik lajmi se kryeministri i Kurti ka dërguar një letër, u ka dërguar letër në fakt politikanëve të vendeve për kishat dhe monastiret. A është koincidencë kjo, rastësi apo si e shihni ju këtë? Për fat keq, kjo është realitet në komunën e Kamericës. Muaj me deklaru që jena befasu se komuna e Kamericës është gjithmonë shembull për bashkëjetesë, për liri fetare, për një bashkëjetesë mirë. Kjo është a ka ndodhë sot, është pa pranueshme për ne. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Konkretisht është dëmtuar pjesë e brendshme kishës, njëkohësisht janë vjedhur disa elemente kryesore për liturgji, që është në raport policisë, edhe që vetë unë kam qenë prezent me priftin e Kamericës. Me gjitha të e pam pra, e tham fillimisht që ka reaguar kryetari i komunës, por në anën tjetër është deklaruar edhe komandanti i policisë për komunën e Kamenicës, Florim Klaiqi, i cili për kallzo.com ka thënë se vetëm një mbajtës e qirinjve është rrëzuar dhe mbasi kjo mund të jetë shkaktuar nga era, nga hapja eventuale e ndonjë dritare. Sa e kom informat une, nuk jam i njoftuar për qëtë raport komandant të policisë. Është rrëzuar një mbajtës i qirave që e ko mbi 30 kg, që shtu që nuk është realitet që bi eres muj me rrëzuaja. Nikosisht në media lokale, në Facebookin të eme, këm posto dhe fotot, ku mundi me shifë një raju që bas fotove sha është mbrena kishës. Kovesh, ndërkohë a dihet kush mund ta ketë bërë një diçka të tillë dhe pse do duhet të dëmtoj kisha ortodokse? Nuk më beson se në lidhje me çatë pytje, po për neve është devasim se komuna Kamenicës, që shedin edhe ju, është një shembull për bashkëtesë dhe për liri fetare, për bashkëtesë. Shtu që shpresojmë që organet kompetent kanë me zbulu rastin. Duke qenë si e tillë, shembull për tolerancën fetare e ndëretnike, si që thate dhe jo, prandaj pyeta kujt mund t'i ketë shkuar për shtatin një veprim i tillë nëse vërtet ka ndodhur? Interesi kujt mund kishte qenë? Dëmtimi eventuali kishës? Kjo nuk është interes kërkujna. Atëherë, a mund të lidhet pra si që thama me përpara, dikush pra dëshiron që pikrish një ditën e kur kryeministri Kurti u shkruan letër liderve botëror, ta bëjnë një gjetë tillë pra për ta kundërshtuar atë që ka thënë ai? Shpresoj që nuk ka lidhje me letër në kryeministrit, kjo ka ndollë, për fatë keqë, bazë deklaratave sot pi banorve, fshatit, kjo ka ndollë pardje, do më thonë dy ditë para që u lamëroj rasti. Pikrisht gruja që ka vizitu kishën, e ke lamëru më dhënes, do më thonë sot e ke lamëru rastin polici. Zotë Samenkovisht, cilat janë ndoamet që janë shkaktuar, a është marrë diçka, a është dëmtuar diçka përveç rëzimit të asaj mbajtësës së qirinve? Përveç rëzimin e mbajtësës së qirinve, nuk ka dëmë materiale, janë marrë disa elemente kryesore për liturgji që bëhet brenda kishës, po është një esencë tjetër që kjo na shkakton një shqetësim në banorëve komunën e Kamenicës, duke llogaritur që gjithmonë janë akon komuna si shembull për një bashkëtesë, për një si shembull për liri fetare, për respektimin dërët nikët. Dha, mund tjetë bërë qëllem shumë nga dikosh në mënyrë që ta dëmtoj këto imazh të mirë të krijuar në komunën tuaj? Nuk kisha pa shef me besun këto, po edhe njerë po du me përsërit që jemi të e prit përgjigje konkrete prej institucija relevante si që është policia Kosovë.
Ndërkohë se vlerësoni reagimin e kryetarit të komunës Sendron Kastrati. Më falë se dhe një nuk një të. Thamë që Sendron Kastrati, kryetari komunës, ka reaguar ashpër duke dënuar atë që fa ka ndodhur. Ju se vlerësoni? Reagimi kryetarit e reagimi e më shpresoj dhe jam sigur që është në vend. Duke logaritur komunën Kamericës si komunë që shjena, shdo reagim është në vend. Zotë Stamenkovic, për fond, dhe shtatë ju pës, a ka mundësi që të ketë gjëra me vlerë aty që janë marë për përfitime materiale, do thot, a mund të kenë qenë hajna, apo thjesht është bërë një akt vandal për shkatrem të natyres tjetër të kishës ortodoksa? Duke logarit procesin e hetimeve, po presmi përgjigje prej institucionet relevante. Gjëra që janë marra, kanë vlerë financiare që ta bëj pyetje ndryshe? Nuk është vlera financiare e rëndësishme, sa është vlera në në tjetër, do më thonë, bashkë më konë vlerë tjetër se vlerë financiare.